Jam Laura Gjergji, kam pozicionin e portierës dhe luam me ekipin e Vllaznisë. Është hera e dytë që mbledhem kombëtar, jam kënaqur edhe herën e parë në Bosnjën Hercegovinë. Jam shumë e lumtur që marr pjesë në dytën herë në këtë grumbullim të kombëtarës U15. Ne jemi një ekip i ri, siç e dimë U15-ta vajzave, edhe kena ka shumë vlerë edhe gjona dhe rezultati, po edhe vlerësime se si na paraqitna. Ne që dhe shpresojmë të japim maksimumin dhe të fitojmë 3 neshe që kena në këtë turne.